Ju përshëndes të gjithëve nga ekrani ABC News, unë jam Kassandra Pali, mi së bashku me edicionin e mesditës për të gjitha zhvillimet kryesore të deri tanishme. Hamas nuk tërhiqet nga bisedimet për armëpushim, edhe pse këtë e kishte paralajmëruar pas vrasjes së mbi 100 civilbe palestinez që kërkonin të merrnin ushqime. Në Kairo shpresohet arritja një marrëveshje për pauzë luftimesh me fillimin e muajit të shenjtë Ramazanit, gjatë së cilës do lirohen të tjera pengje izraelite dhe të burgosur palestinez. Izraeli ka gati një draft marrëveshje, ndërkohë që Hamas kërkon pranimin e kërkesave të tij. Një delegacion i Hamasit ka mbritur në Kairo duke arritur shpresat për një armëpushim të ri në luftën Izrael-Gaza. Zyrtarët egjiptian, të cilët kanë drejtuar bisedimet së bashku me Katarin, thanë se delegacionet nga Hamasi dhe Izraeli pritet të marrin pjesë në negociata. Një zyrtar amerikan thotë se Izraeli e ka pranuar pak a shumë marrëveshje. Sipas SBA-ve, pauza 6-mujore do të shërbejë për të liruar më shumë pengje izraelit dhe më shumë burgosur palestinez. Presioni për një marrëveshje u intensifikua pas ngjarjes së Intes, ku jashtë Gazës në veri të territorit të paktën 112 civil palestinez u vran mes turmës që nxituan të merren ushqim nga një autokolonë me ndihmë për banorët e zonës. Hamasi ka akuzuar Izraelin se ka qelluar mbi civilët, teksa ata përpiqeshin të merren ushqim. Por Izraeli tha se shumica e atyre vdiqën të shkelur nga turmë, që krijoi kaos pas të shtunave paralajmëruese nga ushtria. Menjëherë pas kësaj ngjarje pati deklarime për tërheqje nga bisedime, por Hamasi raportohet të ketë thënë se një marrëveshje për një armëpushim mund të arrihet brenda 24 orësh, nëse Izraeli ju pranon kërkesat. Pritjet për të arritur një marrëveshje u shtuan pasi zyrtari i lartë amerikan tha se Izraeli nga ana e tij e ka gati një draft kornis për një armëpushim 6 javor. Presioni për armëpushim u rrit edhe pas lajmërimeve që bën organizatat e ndihmës humanitare, të cilat thanë se në Gaza gjendja është mjaft e rëndë dhe se rreth 1/4 të popullsisë aty është në rrezik vdekje për shkak të urisë. Diskriminimi mbetet një fenomen shqetësues pavarësisht përpjekjeve të vazhdueshme kundër tij. Në shoqërinë e sotme njerëz të caktuar zhvlerësohen nga të tjerët për shkak të gjinisë, ngjyrës, besimit fetar, përkatësisë etnike apo orientimit seksual. Një pjesë e tyre fitojnë në këtë duel, por të tjerë nuk ja dalin. Psikolog dhe sociolog thonë se pasojat në personalitetin e këtyre individëve mund të jenë të rënda. Ndonë se ka ndryshuar disi vitet e fundit, diskriminimi vion të mbetet shqetësim në shoqërinë shqiptare. Format e diskriminimin janë nga më të ndryshme, duke filluar nga gjinia, etnia, vendbanimi, statusi social apo orientimi seksual. Rogers Lufta është 28 vjeç, jeton në Tiranë dhe është pjesëtar i komunitetit të Rom. Rogers i shkolluar dhe integruar në shoqëri, duke ka përcyer shumë barriera. Për të ardhur deri këtu, thotë se ka kaluar një sër sfidash dhe nuk janë të rralla rastet kur është përballur me diskriminimin. Fëmijëria deri në këtë moshë, mund të them që ka qenë me sfidat e saj, sigurisht, edhe diskriminimi ka qenë një pjesë e jetës, duke filluar që nga gjuha ose komunikimi që kanë njerëzit me ty, që në klasë të parë ose në fillore ose në gjimnaz, edhe më tutje drejt punësimit, që ka qenë një sfidë më vete. Rogers i tregon se është ndjerë diskriminuar në forma të ndryshme. Disa nga etiketimet mund të përmend për shembull që përdoren, edhe janë përdorur ndaj meje, janë fjala për shembull që ky personi që i përket atij grupit, ose ndonjëherë që të thonë që për të dukur më mirë, thonë që ti nuk je si ata. Kjo është akoma më ndasi shumë më e keqe sepse unë i përkas minoritetit rom dhe unë e them me krenari që jam rom. Ndryshe nga shumë të rinë të komunitetit të tij, 28 vjeçari ka së një punë, por siç thot ai, shumë të rinë të tjerë të këtij komuniteti e kanë të vështirë të gjejnë punë. Disa herë për shkak të mungesës arsimimit, por herë të tjera edhe për shkak të diskriminimit, për shkak të ngjyrës. Diskriminimi fshehtë është pak më vështirë. Kur ti shkon të aplikosh për një punë, ata nuk të thonë që ne nuk mund të pranojmë ty sepse i përket një pakicë kombëtare. Por thonë që ne do të marrim telefon, por telefonata nuk vjen kurrë. Sociologët thonë se diskriminimi është i pranishëm çdo ditë në shoqërinë shqiptare. Në jo pak raste, kjo sjellje ndaj një grupi të caktuar apo individi
ka shkaktuar dhe pasoja fatale. Diskriminim ndodhe edhe se si ti vishesh në përditshmërinë tënde, në një formë ndryshe diskriminohesh, se ti çfarë han, çfarë telefoni ke, me çfarë makine ke ardhur në shkollë ose çfarë familje mund kesh në gjendjen ekonomike. Diskriminimi shpesh prek edhe personat me aftësi të kufizuara. Po shohim shumë që një target grupi caktuar që ka nevojë për suportin dhe mbështetjen tonë në forma të ndryshme diskriminohen, qoftë nga komuniteti apo dhe nga shoqëria, po edhe nga familja, si kemi rasti që janë braktisur nga prindri për efekt sepse kanë pas probleme të rënda të shëndetit mendor. Gruaja vijon të diskriminohet në Shqipëri për shkak të gjinisë, pra e të qenurit femër. Në zonat e thella dhe ato rurale, ky fenomen është thuajse kudo gjendur dhe arrin deri në dhunë grave në familje. Nga ana tjetër, sociologët thonë se diskriminimi me bazë krahinore, që ka qenë shumë i dukshëm në Shqipëri vite më parë, ka ndryshuar pasi shoqëria jonë është tashmë më e hapur dhe lëvizjet demografike në tre dekadat e fundit e kanë bërë popullsinë heterogjene në shumicën e zonave urbane. Ju ftoj të mbishni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Prokuroria e Fierit ka nisur hetimet pas shpërthimit në një biznes në Lushnjë ku humbën jetën dy persona. Nga hetimet paraprake dyshohet që shkak i shpërthimit jetë bërë bombola e oksigjenit që ndodhej në vinç dhe jo kontakti i mjetit me telat e tensionit të lartë energjisë. Hetime po kryen edhe për respektimin e rregullave të sigurisë në punë dhe lejen e ndërtimit të kantierit. Kantieri ku ndodhi shpërthimi ku humbën jetën dy persona dhe u plagosën disa të tjerë, konsiderohet ende një skenë krimi nga ana e policisë së shtetit. Një numër i madh i punonjësve të policisë, por edhe policisë shkencore, janë duke kryer ekzaminime për të përcaktuar shkakun që solli dhe shpërthimin e fuqishëm, që shkaktoi dhe disa dëme të mëdha materiale. Nga hetimet paraprake ka dyshime se shpërthimi është shkaktuar nga bombla që përdoren për saldime, një e mbushur me argon dhe tjetra me oksigjen. Një prej të cilave është këputur nga vinçi që drejtohej nga Roland Hoxha, që më pas humbi dhe jetën, bashkë me të birin. Si pasojë e valës goditëse ka dyshime, që u këputën edhe telat e linjës së tensionit të lartë. Grupi hetimor që popunon për zbardhjen e ngjarjes po kryen veprime, për të parë nëse ka patur shkelje të rregullave në punë, që lidhet kryesisht me bombllat që përdoreshin për saldim, dhe nëse ato plotësonin kriteret teknike. Në të njëjtën kohë po verifikohet edhe dhënia e lejes për ndërtimin e magazinës, që ndodhe shumë pranë linjës së tensionit të lartë. Vala e shpërthimit dëmtoi edhe banesat dhe bizneset që gjenden aty pranë. Goxha dëm është bërë goxha në çdo lloj ambienti që kemi tre kate, biznes, gjithandaj ka dëmtime, materiale të shkatruara, të prishura, se di. Çfarë pajisje janë dëmtuar në përgjithësi? Po, të elektroshpiake të gjitha, të pjesa e hidrosanitareve, të pjesa fasadave të xhamit, nuk e di, ka shumë gjëra. Banorët e zonës e konsiderojnë njësoj si shpërthimi që ndodhi në Gërdec, ku humbën jetën disa persona. Shumë fuqishëm, edhe karbonar i zhdur zhurmë. Zhuar deri lart? Po, shumë lart. Si pasojë shpërthimit, humbën jetën Roland dhe Lidio Hoxha, ndërsa u plagosën edhe 6 punonjës që gjendeshin në kantier, bashkë me deputetin socialist Bojar Çela, administratori subjektit, ku ndodhi edhe shpërthimi. Deputeti Çela fatmirësisht ndodhet jashtë rrezikut për jetën, bashkë me 6 persona të tjerë, që pritet të largohen edhe nga spitali. Shpërthimi ndodhi pas ditën e së premtes rreth orës 16:00, gjatë punimeve për ndërtimin e një kantieri që gjendet në periferi të Lushnjës. Policia e Tiranës ka vënë pranga 3 persona të dyshuar si autor të 7 vjedhjeve në banesa dhe dyqane këtu në kryeqytet. Policia e Tiranës ka zbardhur 7 vjedhje në banesa dhe në biznese të ndodhura në kryeqytet në kohë të ndryshme. Në pranga për këto vjedhje kanë rënë Aleksandër Ndrelalaj, 53 vjeç, Erandoja Alo, 30 vjeç, banues në Fushkruj dhe Klodian Dervishi, 40 vjeç, banues në Tiranë. Ka qenë komisariati nr. 2, të cilët kanë hapur kamrat e sigurisë pas denoncimeve të marra, duke zbuluar edhe identitetin e autorëve. Sipas policisë, 30 vjeçari Erandoja Alo dyshohet se ka vjedhur një shumë parash me datë 1 mars në një biznes në sheshin Karltopia, ndërsa dy të arrestuarit e tjerë dyshohet se kanë vjedhur shumë parash në 6 banesa në kohë dhe vende të ndryshme. ABC News ka siguruar edhe pamjet e momentit ku 30 vjeçari futet në një kiosk dhe vjedh rreth 10.000 lekë.
Përsa u përket dy autorëve të tjerë të arrestuar sipas policisë, ata vëzhgonin kryesisht banesat private dhe në momente që nuk ishin njerëz në to, hynin dhe merrin paratë dhe sendet e tjera me vlerë. Të shtunën, 3 muaj pas ngjarjes, krimet e rënda në polici zbardhën edhe tentativën e grabitjes në fshatin Prush, përkatësisht në Prangaran, Klodian Çypi dhe Klotilt Bardhi, 37 dhe 32 vjeç. Në kërkim u shpall një tjetër person i dyshuar si i përfshirë. Të arrestuarit, dyshohet se janë edhe autorët e grabitjes në një argjendari në qytetin e Kamzës. Janë identifikuar dje dy shqiptarët e kapur me rreth 100 kg drogë në kufirin greko-shqiptar. Ata nuk janë bindur urdhrit të policisë greke për të ndaluar në igumenit, por kanë shtuar shpejtësin duke u larguar. Pas një ndjekje policore, automjeti i tyre iku policisë greke, por u ndalua pasi u përplasë me një mjet të parkuar. Pasi kanë braktisur automjetin me 4 çantat me drogë, hashash, çokoladë dhe marijuanë, dy shqiptarët janë larguar me vrap, por më pas janë kapur. Drejtuesi i mjetit është identifikuar si Aristidi Lulzim Dalipi, 24 vjeç, ndërsa pasagjer ishte Amarildo Jakupomeri, 35 vjeç, nga Fieri. Pronari automjetit rezulton Dionisios Dalipi, vëllai 24 vjeçarit, që ishte në drejtimin e makinës, aktualisht i burgosur në Korridalo. Po ndiqni edicionin e mesditës, vijojmë me lajmet. Mes polemikash dhe akuzash, Bujar Spahiu është rizgjedhur kryetari i komunitetit musliman shqiptar. Për herë të parë, ky komunitet po përballet me kundërshti publike brenda vendit nën akuzën e manipulimit të rezultateve të zgjedhjeve të ndikuar nga gylenistët. Kjo çështje merr përmasa ndërkombëtare pas akuzave edhe nga Turqia, arsye se pse Erdogan nuk e ka pruruar ende xhamin e re të namazgjas në Tiranë. Rizgjedhja e kreut të Komitetit Mysliman Shqiptar Bujar Spahiu ka hasur në kundërshti publike. Për her të par, një kryetari i KMSH përballet me akuza publike për manipulim të rezultatit të zgjedhjeve. Show që ne pam ishe më i turpshëm se nga jo që ne pristim. Në zgjedhjet e kaluara, Bujar Spahiu, kryetari gylenisti i KMSH, fitoi 59 vota. Kurse në këto zgjedhje fitoi 82 vota. Pra u vërtetua edhe një herë që ky këshill është ilegjitim, përkundrazi kontrollohet akoma edhe më shumë nga gylenistët sesa këshilli i mëparshëm. Bujar Spahiu mori një mandat të dytë përballë Eduard Shefki, administrator i Myftisë së Durrësit, dhe Emirion Vathaj, myftiu të Beratit. Gjatë fjalimit të tij pas marrjes së mandatit, Spahiu mes rrjeshtash lexoi edhe një përgjigje për protestuesit. Institucioni që unë do të drejtoj, nuk do të ngurojë të ndjek të gjitha rrugët ligjore. Ndaj kujdo që akuzon pa fakte apo nxit urrëtie dhe përçarje mes besimtarve dhe në shoqëri. Motra dhe vëllezër, shqiptarë që po na dëgjoni në këto momente. Votimi për kryetarin e ri të KMSH nisi në orën 10:30 të mëngjesit dhe u shoqërua nga një protest nga besimtarët musliman, të cilët kanë hedhur akuza të forta për kapjen e komunitetit musliman shqiptar nga organizata gyleniste Feto. Të akuzuar prej presidentit turk si organizatorët e puçit të shtetit ndaj tij në vitin 2016. Si musliman, ashtu si që kushtojmë vëmendje dhe rëndësitë veçantë asaj që është halal, pra e lejuar dhe haram, kur zgjedhim ushqimin dhe veshmbathjen, pashtu jemi të obliguar të respektojmë parimet islame edhe kur zgjedhim drejtuesit tanë. Shohim që disa nga vëllezërit tanë në vendin tonë, në vend që të zgjedhin njerëz merituës dhe të denjë, për fat të keq, ata preferojnë sektarizmin dhe një anshmërinë. Protestës i janë bashkuar edhe besimtar musliman, të cilët gjetën hapësirën të shprehnin pakënaqësitë dhe qasjes së ofruar vitet e fundit nga KMSH. Që kemi thyrë xhamin e sahatit e kemi hapë, gjithë ishin durur, ne bëm fakt të kryer. Dhe ne dua ata që duan popullin shqiptar dhe muslimanët, jo qafirë. Besimtarët musliman, të cilët protestuan këtë të shtun kundër zgjedhjeve të KMSH-s, folën edhe për xhamin e re, dhurat e qeverisë turke për komunitetin musliman shqiptar, e cila nuk është përuruar nga presidenti Recep Tayyip Erdogan. Ka dyshime të forta se një prej arsyeve që kjo xhami ka mbetur si mall pa zot të jenë lidhjet e KMSH me shoqatat gyleniste. Komuniteti musliman, përveç se merë një taks 20%
për të çdo xhamie që ndërtohet, pra nëse një xhami ndërtohet 1 milion euro, 200 mijë euro i merr komuniteti musliman, ata nuk se angazhohen në ndërtimin e xhamive, xhamit angazhohen besimtarët apo shoqatat islame. Dhe këtë ky rasti kësaj xhamisë namazjas kam dëgjuar sikur do të realizohet hapja me një formë të tillë. Për ne besimtarët është shumë e rëndësishme që të hapet dhe ky është një lloj ngërçi sepse Turqia nuk mund t'ia dorëzojë këtë xhami, t'ia dorëzojë një organizate cilën ajo ka të dizenjuar si terroriste. Është një lloj sikurse një veprim të tillë, një pronë të tillë 30 milion euro t'i dorëzojë Amerika t'ia dorëzojë Al-Qaidës. Ministri i jashtëm Miglia Sani shpreh se Bashkimi Evropian duhet të ushtrojë një rol aktiv për zgjidhjen e krizave në lindjen e mesme apo në Ukrainë. Si një prej pjesëmarrësve në forumin e diplomacisë në Antalya, ministri Sani vuri theksin në përpjekjet e BE-s për të bërë një aktor global. Igli Hasani, kryediplomati shqiptar, ishte një prej panelistëve të forumit të diplomacisë në Antalya, ku fol mbi sfidat dhe ndikimi Bashkimit Evropian në zbutjen e krizave në lindjen e mesme ose Ukrainë. Bashkimi Evropian ka potencialin për të bërë një lojtar i vërtet global dhe nuk mund të shmanget më zgjedhjeve të vështira. Aftësia e Unionit për të formësuar tranzicionet fillon në fqinjësinë e tij të afërt dhe zgjerimi është çelësi për të arritur këtë qëllim. Bashkëpunimi shumë planësh është vetëm e përgjigje si pas Hasanit ndaj krizave aktuale. Multilateralizmi po vuon specifikisht në dy dekadat e fundit. Kemi disa organizata ndërkombëtare që nuk po japin atë që pritet. Ne jemi ende zona gri në stomakun e Europës, jemi rrethuar nga një kufi i Bashkimit Evropian, por ende nuk jemi të integruar, ende duke luftuar për të zhvilluar tre elementët, demokracinë liberale, bazuar në sundimin e ligjit, ekonominë e tregut dhe lirinë e të drejtat themelore të njerëzit. Në edicionin e tretë të këtij forumi diplomacisë Antaljas mlodhi krerët e shteteve dhe qeverive, ministra diplomat dhe përfaqësues të tjerë, për një debat gjithëpërfshirës mbi temën përparimi diplomacisë në kohë të razirash. Në Kukës është drejt fundit vendosja në vend e urës metalike, pjesë e rrugës së kombit që do të lidh dy brigjet e drinit. E rënd 5 tonë, e lartë 56 metra dhe e gjatë 270 metra, ura me hark u montua në breg dhe po zhvendoset përmes një teknike delikate të rëshqitjes në ujë, procesi cili po vijon prej disa ditësh. Kryeministri Edi Rama ka publikuar pamjet nga momentet e fundit të punës së gjatë për ndërtimin e urës së re të Kukësit. Jo vetëm i jep zgjidhje një nyje të vjetër që lidh të dy anët e liçenit me rrugën kombëtare, por po sjell edhe një shenjë të bukur kuptim plot nga dimensioni inxhinierik dhe estetik për të gjithë udhëtarët në atë rrugë, shkruan Rama. Ura është investim prej 50 milion euros dhe do të ketë 4 kursi. E projektuar nga inxhinieri italian Giorgio Rizzo, kjo urë pritet që tjetë në funksion të udhëtarve për gjatë sezonit veror. I dërguari i posaçëm i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin, thot për ABC News se rruga që po ndjek kryeministri Kurti në dialogun me Serbinë nuk është e mirë për interesin afatgjatë të Kosovës. Sarrazin theksoi se duhet vullnet politik dhe veprime konkrete nga Prishtina dhe Beogradi, pasi nuk është detyra e Bashkimit Evropian që të jetë arbitër. Emisari i Gjerman vlersoi samitet e mbajtura këtë javë në Tiranë. I dërguar i posaçëm i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin, në një intervistë ekskluzive për ABC News me gazetaren Linda Karadaku, foli për problemet me të cilat përballen vendet e rajonit, siç është dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, për të cilin kërkoi më shumë vullnet politik dhe palët të ndërmarrin veprime konkrete, pasi sipas tij, nuk është detyra e Bashkimit Evropian të jetë arbitër. Emisari gjerman kërkoi që Serbia të shkojë në rrugën drejt Bashkimit Evropian dhe kërkoi nga Beogradi të vendosë sanksione ndaj Rusisë.
Përsa i përket marrëdhënieve të kryeministrit Kurti me ndërkombëtarët, Sarrazin tha se nuk është në interesin afatgjatë të Kosovës që të humbë mundësitë drejt Bashkimit Evropian. Rruga në të cilën po ecën qeveria e Zotit Kurti në dialog në planin afatgjatë, kam frikë se kjo mund të mos jetë mirë në interesin e Kosovës për afrimin me Bashkimin Evropian. Kam frikë se kjo mund të çojë më shumë në një drejtim të mbështetjes tek vetja dhe humbjes së mundësive për të shkuar drejt Bashkimit Evropian. Emisari Gjerman komentoi edhe samitet e mbajtura në Tiranë dhe bëri thirrje që të mos përdoret e kaluara për të rritur ndjenjat nacionaliste, por vendet e Ballkanit Perëndimor të punojnë së bashku për të shkuar drejt Bashkimit Evropian. Mendoj se nuk duhet ta nënvlerësojmë këtë ide të përgjithshme të samitit i cili u organizua për të treguar se Moldavia, Ukraina dhe vendet e Ballkanit Perëndimor janë bashkë dhe së bashku mund të arrijnë shumë dhe duhet ta shohin njëri tjetrin pozitivisht. Kuptojnë dhe dinë se çdo hap që bën një nga këto vende do të ndihmojë gjithashtu të tjerët. Kjo është shumë pozitive. Dhe gjithashtu kjo, ajo që ndjeva si atmosferë mes liderve, ishte shumë e rëndësishme. Dhe më pas, Tirana mundi të jepte një mundësi për një takim dypalësh të Zotit Zelenski dhe Zotit Vučić, i cili natyrisht ka disa synime, të cilat ju e dini, ndoshta edhe të dobishme për palën serbe, por gjithsesi është një fazë mirë, pa dyshim. Ka qenë gjithçka përgatitur për edicionin e mesditës, të tjerë zhvillime mund t'i gjeni duke klikuar në webfaqen abcnews.al, abcnews e gjeni edhe në radio në frekuencë 105 FM. Faleminderit për vëmendjen tuaj.